Në lagjën prej Gujdillit, më saksisht tek rruga Fadil Ferati, ku banorët flenë mbrëm e uzgjuan me një problem elementar me mungesën e ujit. Kjo erdhi si shkas i rjedhjes së madhe të ujit dhe një prishje në njërën për hapsirave këtu, po KRU Prishtina ka qëndruar deri vonë në vend për të arregulluar problemin, mirë po ne nuk pomë do një rjedhe në këtë hapsirë, por për vetëm qytetarët nëse është rregulluar problemi duke qenë se mbrëm njëri prej qytetarëve që ka telefonuar KRU Prishtina i tha që do të merr kohë deri tek hënën, ka mundësi të mbesin pa ujë. Mirë po edhe qytetarët thanë që edhe sot nuk kanë ujë ose të pishëm, po as për me përdor për gjërat e tyre elementare. Unë bisedova me disa, të gjithë kanë për ngut duke u nisë për punë, mirë po thanë që mbrëm vone kanë vrejtë që nuk kanë ujë. Sot në mëngjes ju ka dashtë shumë për me i kry obligimet, si çdo njeri obligimet e përditshme, mirë po nuk kam pas edhe besoj që ky problem që edhe veç ju është pun të nëcu nga KRU Prishtina, një qytetari deri të hënën do tjetë problem të zgjidhet, ndërsa për ne KRU Prishtina nuk ka pasur ndonjë datë të sakt se kur mund të zgjidhet problemi me ujë të pishëm në zonën në lagjën Bregut të Dillit, më saksisht në rrugën Fadil Ferati. Vetëm ajo lagja e rrugë, apo sepse ne po i shohim për rreth edhe konviktet, apo do ta prek edhe pjesën e konvikteve? A ke informacion se sa i zgjuruar mund tjetë ky problem, sa i shtrirë? Jo, vetëm kjo zonë, rruga Fadil Ferati dhe hapsira që po e shohim për rreth, ka këtë problem, ndërsa pjesët e tjera nuk i ka prekur problemi i rjedhës e tepër të ujit. Vetëm kjo hapsira që po e shohim për rreth, duke fillu për i rrugës atje, e këto ndërtesat që i kemi ofër. Mirë, urojmë që problemet të zgjidhet. Më mbra me bisedu me plot qytetarë edhe thanë që gjitha kanë pas të njëjtin problem, nuk ka pas asë edhe një moment kur është lëshu uji, ose faktë në i gjysosh që ata me pas mundësi me kry obligimet e tyne, po nuk ka pas fare lëshim të ujit, po asë regullim nga ona tyne, po besoj që problemi që shë edhe veç ju është potencu qytetarit deri të hënën, ka problem të zgjidhet, është problem të zgjidhet. Mirë, të falem deri shumë Lelina për këtë lidhje direkte. Falem deri edhe juve.